Cilat janë simptomat e kancerit të vezoreve? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Kanceri I vezoreve ka tendencë të kaloj pa u vënë re në fazat e tij të hershme, por këtu janë disa nga shenjat për të cilat duhet kujdesur. Është thelbësore të hidhet dritë mbi sëmundjen shpesh të heshtur, por vdekje prurëse të kancerit të vezoreve, e cila njihet si vrasi heshtur, pasi është një kundërshtar I frikshëm dhe bart një kërcënim të rëndësishëm për shëndetin e grave. Sipas doktoreshës Monika Pansari, kanceri I vezoreve tenton të kaloj pa u vënë re në fazat e tij të hershme, pasi simptomat mund të jenë delikate, shkruan Hindustan Times, transmeton Plan Kosova. Që disa nga simptomat janë fryrja e barkun e vazhdueshme dhe e pashpjegueshme, e cila shoqërohet me ndjenjën e ngopjes. Simptom tjetër është edhe dhimbja e barkut, urinimi I shpesh si dhe lodhja, kur bëhet fjalë për trajtimin e kancerit vezor, zbulimi I hershëm është thelbësor. Opsionet e trajtimit mund të ndryshojnë në varësi të fazës së kancerit dhe shëndetit të përgjithshëm të pacientit, shtoi tutje Pansari.